Audiencën, më ta hëngsha zemër. Ta kesh Çfarë audiencë më vlla, se na u bë koka kështu e shoh. Na ndoli. Të të po. Nisha të të pa pak live çfarë? Nga në kur t'i rash telefonin nuk e di, a thash. Na pa live. O çuna, do hapim një lojë re. Do hapim një lojë, ol, të kapim një lek pa vari trapin. Na erdhi në lojë, thotë. E, ky do lojë tani, vlla, gjas me lojë. Ikin këta kozak, nuk kanë ardhur për, nuk kanë ardhur për mua këta, kanë ardhur. S'kan ardhur për lojë këta. To mirë pra, mbylle lojën, bëjmë thashetheme, intriga, dun intriga. Erdhi baca Sem, o Sem. O Sem, vetëm shkruaj emër o Sem, t'ja qi motrën. Plas thot. Ore shkruaj emër nënë motër t'ja shkërdhej rëp në pidhër. Ore shkruaj emër nënë motrës na ka riçër. Shkruaj emrin që aty t'ja qi rëp në pidhër. O Sem, shkruaj më emrin po ta. Shkruaj emrin po Semi, o Sem, dy gota tu, dy shishe verë. Nuk kam shpenzime të mëdha unë o Sem. Me nejt me. Shkruaj emër më tha, më më Shkruaj emër tregoj. Bravo. Qa legjendë, shkruaj emër. Për Semin mu qifshin rëp dale vritem. Shkruaj. Atë ja shkruaj. Po. O lot. Semin e kam. Se do të shkruaj emrin, po pastaj do jap prova se do hash. Jo më për Semin, më rëp shpije vërë. U zvert kozaku tani. Varet të Sem qa emri. Semi. O manë Sem se me pinja të shi. O, gjela, gjela. Pipa ku se të kapi sikleti. Pipa ku se të kapi sikleti. Ku është baca Sem? O Sem, hajde më kështu më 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 mreti venit më. O Sem, ti do të bëj kështu. Kam oh, jam duke bë dhomën gati, më rëp shpi kam e vënë emrin e Semit tek intervistat e mia. Ta marrin vesh krejt Semi Dubai. O Sem, pasha kokën e familjes, kam me të vënë te podcasti Semi Dubai. Çdo i ftuar që do jetë te emisioni im, do përmeni emrin Baca Sem. Çdo i ftum, s'do ketë pidh motre të ftum, kaprolli, o kaproll, o të qifsha fisin, o kaproll, o të qifsha motrat, o kaproll, o të qifsha rëp në pidh edhe atyne që të gjujnë gift e ty, ja u qifsha motrat në pidh. O kaproll, o të qifsha fisi, por nuk ja vlen më se me shajt atë, ose. Nuk është kategori me u shajt, ai du në një, du në një burr me bole, ose, jo bythshira. O kaproll, o të qifsha rëp ty, atyne që të shofin ty, ja u qifsha rëp, e ja u qifsha rëp edhe atyne që të gjujnë gifte ty. Ja u qifsha gratë, pa përjashtim. Po është në njëri që oj fort, të qifsha grun në pjell, ju qiva motrat. A, o, sem, du në emër tamam që ajo këta kaprolla, ju qiva gratë e fisin, e ju qiva rëpt edhe juve që e shifni. Bac, vetëm shkruaj rë. Duro emër të rëndë, po, do emër të rëndë, do sem. Emër të rëndë, do bac. O shok, të bëni shaka dhe që të Semi rë. Për Semin i shi rë. Të sem, a do të varem litar për ty, më vdek familja. A do të varem? T'ja shi rë, ta marr litarin të varem shturë. Po që na erdhi ky o vlla me na borë në mujë tu. Po gëzoj, na e mure famën e gëzoj, sa erdhi? E grabita famën. Bon gojore, thot njoni, në gjëtuar qifsha motrën, për Semin është burr, që jo, do të me i la kam që ati burri. Që atit me i la kam, kush flet për Semin, jam unë menaxheri, ju qi rëptun, pastaj fillojnë gjërat e tjera. Ja ku është baca, baca sem. The father. Rob të sem vdek motra për kokë djalit nëse nuk do ta vej emrin tat te podcasti. Semi Dubai. Kingu Dubait. Faraoni. Drun madh ose me rëp shpije. Fiksime kam me pijer mall me këtë semin, Allah, me rëp shpije. Po pi mall Semi. Ëndra ime është pi dy viza me Semin, më vdekshin rëp. Po ku pi mall Semi më budall. Do pi me mu baca rëp, dy viza. Pi dhe mall Semi. O Sem, a do t'i pi mi herë dy viza bashkë, rëp. Qaj madhet. Rëp me pi baca dy viza, t'jep zemrën. O bacë, i kërku bacës me i pallat, rëp. Po ti që më shan mu nga plaka, motrën unë pjell. O pinjolla. Ku je unë? Semi Dubai. O Sem, do të bëj këngë daku, me rëp shpije. Semi Dubai. Pare Jo, si. qa nga kënë bo sot. Do i bëj këngë Semi do dak, me rëp shpije. O Sem, ata bëj këngë për ty. Desha unë që u futa sot, edhe unë u futa për Erdha në Dubai. Gjeti hall tjetër është. Gjeta dy opsione. Po Klevio nga është. Klevio del për 6 muaj. Ju që e keni bë tragjike, Baca Sem është biliarderi i Shqipërisë tu, që ka ardhur në Shqipëri. Ta blen burgun ai. Thot sa bë burgu, kaq, dilni jashtë gjithë nga burgu. Qa jeni gardiana, varikarsa jashtë. A disa le ka Semi Dubai, o kara muti, po ku dini që ju për Semi. Semi ta blen burgun, thot kush është drejtori, po ti, dil jashtë kar. Dil jashtë. Jo po, dil jashtë. Dil jashtë të qiva rëp. Jashtë. O Sem, ku je o karder? Ka do fusim në një live, o... Olës. Po që ndoshe. Jam me... O bishe, ju që jeni xheloza, bishe, unë Semin për Semin ja qi rëp, kam t'ja lajër. A më rorë, që qa, qa burri o Semi rëp, se ti nuk je servil, mu më thënë servil, o vllai. A kupton, foli herë ti, o vllai. Sha të flasim këto orë për O vlla, unë e kam nofkën për servil, a ka mundësi të folësh? E kam nofkën për servil, po. A ka mundësi të folësh një herë? O vllai mu, sa do të them o vlla s'besoj në shumë. E A ka mundësi të folësh një E herë? kam nofkën për servil, po. Dhe ky është leqe. Edhe, po ti edhe, le- edhe lek pa nuk gjuka semi ti se thot ka hall se mos, mos i bof qefin kot. Eror, semit na në motër, rob, s'kam qa, me më gjujt më lek muaj, më ka gjujt, orë, se më vdek motra, më ka marrë i ditë telefon, më ka thënë qa halli ke, qa do me të nimu në i gjo. Gjasme, sa lek do, fol, qa do, i thash o bac, nuk dua si gjo, i thash du veç respektin ta. A ku ta thash me vete ti, them më mirë qështu. Se, mos, Ti them më mirë qështu. Se mos na provokon. e, ma, Thash ti them më mirë qështu, marri lësht. U menova herë, po s'kisha kohë me u menu se isha live. Po e menova në sekond, thash më mirë kështu. e, e ke menu mirë, kësa. Po thash ta kem kur të kem në i hall tamam apo. Se Semin me e rrejti herë, Semi ka i gjë që nuk ja fut dot. A kupton? Me ja fut, s'ja fut dot aty. Ai bë sikur e han, po ta ka fut. Po, po. A thu thot njona rë. Ç'është është? Me pre krahat fare kjo live i sot. Pse ma çfarë ndodhi më? Çfarë ishte të bë? Po qa është bërë, bro, si gjo? Pash po ishte të pa çik me Fabin, po. Fabi ishte mërzitë por ki kat, katër ditë pa gjumë, o vllai. Ti as e kuptove. Po por, po ne s'hym për për kështu për hym për për kajdi. Po vllai Fabio ka katër ditë o vlla pa gjumë, o burr, ditë të jesh i zgjuar. I që atë bluzë roz, i kërqifsha rëp në pjesë se s'jam bytë shimun, unë me vesh edhe bluze pederastash prap jam burrë se të shiva rëp. Qa tipi me vesh edhe bluzë pederast është. Ik mër, edhe me bluze pederastash me qenë prap jam burrë, po ik. Po ky ka lind për ne, më shumë. Ky ka lind, o vllai. Jam baba i meme dhe më vdek familja, jam baba. Olco, e kam hap këtë gropën shtu, a e shef këtë gropën. Ha. Futen lekët që aty, pidh nënë se i gjetë, s'ka. I fut lekët që aty në përmur, e bllokon që atë me gips, nuk ka hajdut që i gjera. Veç po erdhën me elektroshok, që janë ato që gjejnë lekët në përmur. Po. Nuk i gjeni dot lekët e mia, mër. Kurr, mër. Kondicioneri, thot, po çka kondicioner ka i shtëpia ashtu, ashtu si është bë shtëpia është. Ashtu u ndru. S'ke lek ti o kozak. O daku, unë lek nuk kam, as, as nuk kam, as nuk marrojnë. Kena lek sa me har buk. Zok, Po, tani gjena i vend tjetër se u morë vesh ky veni. Varigaj. pa jo, sa budalla, ku të di se të zbuloj venin. Vetëm të kena orës me i fshef se robt ja gjem venin më vdek familje. Kam thënë. O çuna, ej, morën robt e gango sot në telefon, a? E more vesh që të ka çu të fala dhe ty dhe mu dhe Semit. Ble shpiti te klani. E kam blerë shpinë, po lahet kredia kur shkoj denaro 32 vjeç. E kam blerë shpinë, e kam blerë, po kur shkoj denaro 32 vjeç, lahet. Kurse unë jam 32 për 30 vjet, sa i bie, 32, 62 vjeç laj kredinë, qia motrën në pillë, valla. O Semi Dubai, atë ma blej shtëpinë o Sem, se jam në kredi o Sem. O Sem, jam në kredi deri kur shkoj denaro 32 vjeçër. Çoni pak live-it Semi Dubai, atë ma blesh një shtëpi o Sem, ja shifsha robt i papafingo du o vllai. Nuk du një gjë të madhe. Vetëm i papafingo, në kat funit. Të jetë me ballkon. Me pa, me pas pa mirë. O Sem, atë ma blej shtëpi. Nanë motër. Ma ble mër Semi. Do hapi gofond e çunat më blini i papafingo, më vdekshin robt. Gofond për shpirë. Më vdek familja do të hap. Ja të vi Semi këtu. Ti them Semi të parit, o vlla do hap gofond, a do më a do më ndihmosh? Do hap go, gofond me ble papafingo, me rob shtëpi, 280.000 te fresku, varikari. Ajo është o Sem. Lamborghini me gofond. U gjutën sa lekë të Lamborghini. Për rëpshi do hap gofond me ble papa fingo, më vdek denar. Kjo unë me galuksi. Ku e ke shpinë? Me kredi e kam më burr, vesh po ne pagovi Semir. Ose më aty na blej shtëpi, pa shkish lashit. Aty na blej papa fingo, ose më. Ti e ke në terezi, thot njona. Po, normal që e kam terezi. Shifti gjene i cop kari që ta kesh dhe ti në terezi. Ha në i karë të mirë të paktën. Mos ha karë pa lek. Budallaqe. Unë e kam terezi, po ti shif për veten tate. Mos rritu ushqime ça të dali para, shiu me në njonin që ka një lek të paktën, budallë. O kozë na mungove, a ju mungova, më pash kish në lashtë, a ju mungova. Fito Shqipëria nesër. A doni t'ja u them rezultatin sa del Shqipëria nesër? Po do më shani nga robt pastaj. Do më shani nga robt. Mos Edhe nuk jep gojës kozak për Shqipërinë. Ha? Mos i jep gojës për Shqipërinë. Jo, jo, po them, po e dhash rezultatin do më shajnë nga robt. Po po, po se pa lësha rezultati ke mend me thonë. A do ta them? Po jo, vlla, maj për vete, mos e thuj. 0-3 për Shqipërinë. Vije mirë. Do ta them. 0-3 për Shqipërinë. Nesër vllai Shqipëria lun për jetë a vdekje. O taku në këtu, robt e motra në gjok vllajnë të ato. Olso. Unë du me shpirt se të fitoj Shqipëria 1 milion për qind, por robt e kanë neshje shumë të vështirë, vllai. Është neshja më neshja Po e jetës. vështirë Olso burr, se ka presion o vllai, ka shumë tani o ar, respekte. Drun madh faraoni Olsa, ke pa faraona drun madh, tu pi kokainë të faraoni. Rob jam shumë kurioz me dita faraona, ata kanë pi një herë kokainë valla. Veç të kuqe kanë pi ata. Faraon ato valla, a di në njoni histori. Do pyes chat GPT. Prit ta marr. Prit ta marr telefonin të pyes chat GPT. E, ku është telefoni Roz? Ta pyes pak chat GPT. A është a është nes? Po nes që e ka. Rob të olso, shtash ka me pyet chat GPT në vdek familja. Ku është chat GPT-ja? O Semi Dubai, a do ngjoj këtë pyetje, tu pyet chat GPT-n. Përshëndetje, si kalove? Jam shumë kurioz të di faraonat a kanë pirë ndonjëherë drogë? Përshëndetje, si kalove? Jam shumë kurioz të di faraonat a kanë a kanë pirë. Përshëndetje, mirë jam, faleminderit, shpëtoj të jesh mirë. Përgjigja është shumë interesante. U, dhe përgjigja ka pak nuanca historike. Në kuptim modern të fjalës drogë, Jo, faraonët nuk përdorin substanca narkotike si kokaina, heroina apo substanca sintetike, karimpill, sepse ato nuk ekzistonin në atë kohë. Ah. Nuk kanë ekzistu, jo se s'i kanë pirë. Po, por, po ata përdorin disa bimë me efekte. Ah, me efekte psikokati, psikoaktive, ka rimpill. Ose rituale që sot mund t'i quajmë drogë natyrale ose disha që... E ka ri, e, pas kanë pirë robt e motra, po kanë pi... Pas kanë pi, po kanë pi, kanë qenë gjëra tjera, më thekshën, s'kanë qenë qështu e bardhë, e kuqe, jeshile, qështu. Kanë qenë sene tjera. I ke gjet, e ke gjet personin ku me i bo pyetje, ta kozak? Po vllai, po do rrit qi trunin unë, jo po kur ka lind Skënderbeu, kur ka lind ky, kur ka lind ai, vllai, Chat GPT-ja, kur ka lind, ja ta pyes. Kur ka lind Skënderbeu, me rëp shtëpie, edhe kur ka vdek. Pse do rrit do rrit qi trunin unë kur ka lind, kur ka vdek, do rrit ta mësoj. Po ja se më hakari se ka ecë shkenca. Po të qifsha. Përshëndetje, jam shumë kurioz të di kur ka lindur Skënderbeu dhe kur ka vdekur, dhe arsyeja pse vdiq. Përshëndetje, jam shumë kurioz të di kur ka lindur Skënderbeu dhe, dhe kur ka vdekur dhe arsyeja. Përshëndetje, shumë pyetje e bukur dhe me rëndësi historike. Vendi në Kalanë e Krujës ose ndoshta në Dibër. Po si ore, në Kalanë e Krujës ose ndoshta në Dibër. Çfarë të thënë, a ka lind në Krujë a në Dibër? Një minutë. Dibër ka lind, Krujë Një minutë. ka vdek. Chat GPT, të lutem shumë, kam bërë një pyetje për Skënderbeun ku ka lindur. Po më thua në Kalanë e Krujës ose ndoshta në Dibër. Ç'është kjo? Ore, ku ka lindur shoku? Du me ditë ku ka lind robi, nuk du me ditë unë hipoteza. Më thuj ku ka lind burri huj, edhe kaq. Nga çovar. Dëshironi të tregoj si ishte jeta e tij para se të kthehej në Shqipëri. Karin pill. E lash fare. Unë pyes. Ja, se mirë, pyete që ku ka lind Kozak Braçit. Por, Pyete. Rëp, që po e gjithë ku ka lind Kozaku që ja rëp në Në fort është ta gjej. Përshëndetje, dua të di kur ka lindur Kozak Braçi, njeriu më i famshëm i Ballkanit. Përshëndetje, dua të di kur ka lindur Kozak Braçi. Shumë çfarë thot? Nuk gjeta informacione për burime të besueshme që tregon saktë dat, datën e lindjes së Kozakut. Nëse dëshironi mund të kërkoj më thellë ose të kontrolloj në intervista personale për të gjetur datën e lindjes së tij. Po. Dua të më gjeni datën e lindjes të Kozakut. Jam shumë kurioz. Dhe Dua ta di se s'bën. Dhe thuaj, a konsumon lëndë narkotike Kozaku? Po, po kam e pyet. Nuk gjeta asnjë burim, thot. Nëse do të dëshironi mund të Okej. Okay. Kozak Braçi, influenceri më i fortë shqiptar, a konsumon lëndë narkotike të quajtura kokainë, hashash dhe më the të thash. Jo, prit se po e gjen, po shkruan. Nuk ka konfirmim të besueshëm që Kozak Braçi me siguri konsumon kokainë apo drogë, po ka raportime dhe akuza që qarkullojnë, thot. Karin pill. Ka një video që qarkullon ku Kozaku shfaqet duke konsumuar lëndë të ndryshuar si kokainë dhe me një pistolet me mulli. Pasha kokën e familjes. Me një pistolet me mulli me të në video bëhet e dukshme tentativa për të luajtur ruletën ruse. Po, rob mi jepni 2 milion euro, më vdek familja t'ja fus dy pluma. R pistol, asaj, ruletës ruse t'ja fusi dy pluma, tre bosh, dy pluma në të. Mi jepni 2 milion euro ta bëj t'ja shira në pjesë, ma kari nëse vdes. Live. Live. Nuk vdesi, më vdek familja, nuk vdesi. Pas kësaj video, policia e Tiranës ka shoqëruar dhe ka marrë në pyetje. U, ka në pyetje. Po gjatë kontrollit në banesën e tij, më vdek familja, më kanë marrë kontroll banesë Ols. Po gjatë banesës të tij nuk kanë gjetur as drogë as armë. Po çfarë droge me gjetur, nuk shes drogë. Kërkesa e videos, më vdek familja kanë shkruar që më kanë por më ka ardhur policia, më ka marrë, më kanë marrë në telefon, më kanë thënë po të vim te shtëpia, kontroll banesë. I thosh unë po çfarë? Jo, ka dalë video. Po çka kam bërë, vlla, ka 10 vjet video e, e kam bërë në Itali, kam qenë me ca italian, kam qenë i drogum, kam qenë të bërë shaka. Sa ajo nuk është drogë. Unë s'kam pi drogë aty. Po, me pi 5 gram vdes. Pistoleta ka qenë lodër, unë e kam bërë për të tallë. Nuk është e vërtet. Është tash e them. Alex, Babloku, ec, gjuj, gjuj. Come on guys, come on guys. O çuna, më vdek familja të më japi Semi Dubai 2 milion euro, t'ja ve dy pluma te ruleta ruse, edhe katër bosh. Ata rrotulloja Semi Dubai, më vdek familja live, 1 milion e ke live-in e Sem. Edhe tu e shkre, pau boshërë, me ti marrë lekët, me ti pi 500.000 euro mallër, edhe se kam shpëtuar. Ose me ti pi lekët mall mrapa, ata tana mall ka me i pi, rulet ruse, bum, shpëtova. Rob kisha pi 4 Po viza po e me kisha vdek bërë. kozak, po me vdek. Po me vdek më plasi kari ditë do vdes, or, si nesër, si mrapa 10 vjetësh, i soj do jetë koha. ro. S'do ta marrim vesh që do jetoj. Do vdesi ditë, or, se le të vdes vari kari. Vetëm të kem kalamajt me lekë, rëpt. Vesh t'ja u lej kalamajve të mi lekët, pa le të vdes ja kam qirë. Jo që ke vujt vet pa lekë edhe tani s'do të Nuk lesh du pa të lekë. vujnë kalamajt e mi për lekë. Ja shi motrën shtash, më vdek denaro, në litar varem, vetëm fëmijët e mi të kenë biliarda. Mos të vujnë. Unë ja kam qirë, pse unë do vdesi ditë. Na kari mu. Unë dhe me vdek tani, më vdek ta e motrë pishman s'jam. Prandaj pi dhe rri festoj çdo ditë Olc, se e di që do Di vdesi që ditë. do vdesësh një ditë. Do vdes e them këto kohë që jam varrikarin, bëj çat ndoj kari. Rujo kozak. S'ka Po pill kozak, motra me mbo gjo, çaj që ka me mbo gjo kam ja kozak. shi edhe Pyetje nga babin publiku. byth. Pyetje nga publiku. Ku ke qenë tu pi mall? A e trem ndonjëherë se mos vdesësh? Sa herë që pi mall jam frikacaku më i madh në botë. Të Po kujtohet piva, vdekja. po piva mall të rruj karin ato, ka si gjë s'bëj. Le ç'a them, unë pi dy viza dhe karin. Po piva mall futem poshtë krevatit si bythshir. Po piva alkool i shirëp. Po, Po kur piva pi mall mall, jam futesh, futesh poshtë lepurush si krevatit. arëp. Jo lepër po, lepur nga këto të vegjlit, sa kanë lind. Po qa, bukur, a vlla, krejt ata që pinë mall janë frikacak. Më vdek familja, kush bë si gangster. Unë nuk kam pa në njorin me bë si gangster drun mall. Krejt ata që janë pinë mall dhe dagu janë frikancak. Rëp të shtëpisë. Unë jam për shembull që shkalloj nga tru që bëhem si me thënë Herkuli kur pi alkool. Se me pi mall bëhem bythqir, poshtë krevat. Kam frikë burr, qia rëp me paranoja. Rëp kam frikë për çdo gjë. Ti kur pi, ti kur ti kur pi alkool të bën lepri aksident. Jo, po piva alkool. E ngordh leprin ja qi rap. E shoh leprin rap të i vën, të i vën. Qa është ajo? Morfin. Lepri me morfin. rap. Pastaj e esëll jam i matë më ulë se burr. Pastaj, po jo mos edhe kur jam tap mër Nazaro burr ti e ti më njeh mu. Sa vite ke që njif na bashkë? rap? Unë ty të njoh o vllai, se unë jam më i vogël se ty. Unë të njoh ty, jo ti mu. Se ti ke qenë gango, më i madh se mua, kupton? Po unë të njoh ty o vllai, që kur ke qenë klas 7. I bie ti në klas 7, ke qenë 3-14 vjeç. Jo më shumë. Se njihni Olsin, ju e shihni Olsin që rri unë të shështu. Olsi s'ka pas lënë dikur bashkë. Olsi ka qenë gango, rëft e motra dhe një nga çunat më të mirë, vllai, që si bite kërkujt në qafë. Kur s'ka kacmu njëri Olsi? Kush ja ka kush kush i ka rënë qafë ja ka shirë rëp në pjellë krejtve. Ose kush ja ka rrujt pak karin me ja prish terezin, krejtve ja u ka shirë. Pse më i ram qafë me lidhje. Rëp pa të Azganin, a e njef, se më pyti njoni, shtë pyte, a e njef Azganin, pa e njef dhe Azganin. Një Azgan, e njef Azgan cengune. Po të gjithë i njoh, po sa sa ty. Pa, po, pa si era Azganin, si e se njef, Azganin. e ç- A rëp të e kam pas shok lagje, shumë shok, dhe atë, jena rrit me të. Po se kam pa mo. Është prapë. Olsi, po, o vllai, Olsi nuk është 20 vjeç e burr, 23 vjeç. Olsi jena në mosh. O Alex, bujku, respekte. Ne s'jena mo në mosh tani me bo Olsi Është kardhiqe. Olsi ka bo 4 herë burgë bish. Që ka me... Ishte shau, po që të që të rrëshkit goja do na shajt kozaku. Këmër! Jo më më vdek çuni, po jo më vllai se nuk më shket goja mu me thënë se e kuptova unë çfarë do me thënë ti, po doja me thënë tjetër tjetër gjë unë, po. E di më për sa rriqe. Po jo më më vdek çuni çfarë të thënë vlla, se s'jam kar unë më më shka goja për gjëna ashtu, se jam budalla, se unë di çfarë flas nga goja. Po e di unë që për çfarë po thuti, po unë po thoja, do thoja një gjë tjetër. Jo, bu, jo, Po e hoqa se na merr në një natër. Që të u gataru, tha. Jo, jo, s'ngatrohem, o, se mos ki merak, ro. Qa o, si jero. S'ngatrohet vlla, jo, jo, se s'jam rrotkari mu ngatru. Ja më zemra vajt, ja, po doja të thoja i gjë tjetër tjetër, po do të them unë se për çfarë. Tani unë si po të shoh ty kështu, në këtë lloj gjendje që.